Нерса пыть я ралась кад бой ме менди малсин. Тот си духе то кеми кой деснига менди малсия, кур арин до ни суксес. Ashtë e vërtet se njeriu do thot në ato momente kur arrin ndonjë sukses apo ka triumfuar ndonjë arritje në përgjithësi, është moment kur ka mundësi të krenohet me veten dhe të mendoj se ka arritur diçka, do thot me vlerë dhe të bëhet si thuhet në gjuhën e popullit të hyj vetja në huj apo të krenohet se të pruari dhe të pajiset apo të bëhet do thot me ndje madh do thot në raport me të tjerët. Besimtari sinqert nuk duhet do thot ta ketë këtë shprehi dhe duhet ta gjithmonë ta ketë parasysh se çdo gjë që ndodh në këtë botë është rezultat i apo është do thot caktim nga Allahu i Madhërisëm, pastaj edhe ligjet e Allahut të Madhërisëm janë ato se njeriu i cili e jap mundin e vet, e jap sakrificën, Allahu xhelalu ala nuk e bën atë që ti shkoj do thot huç do thot ky mund edhe kjo sakrificë, edhe suksesi i arritur do thot në këtë botë duhet me qenë në këtë raport, do thot fillimisht njeriu me qenë falendërues ndaj Zotit të Madhërisëm që i ka dhënë do thot mundësin të realizoj atë sukses dhe i ka vonë sabër do thot jetë do thot punëtor do thot atë punën të cënë e ka bërë, po në anën tjetër vazhdimisht ne vedim se sukseset e mëdha apo suksesin të cënë e arrin njeriu në shumë raste ajo nuk realizohet do thot fillimisht vetëm me mundin e tij. Pa dyshim do thot ai do të duhej apo njeriu do thot është i nevojshëm për të tjerët, pa tjetër ai në këtë rrugëtim do thot deri te suksesi, nëse ka qenë shkollimi, atëherë pa tjetër është realizuar me ndihmën e profesorëve që ja kanë dhënë atë dituri, nëse ka qenë suksesi në punë, atëherë pa dyshim është do thot me ndihmën të së një ja kanë dhënë kolegët e punës, bashkëpunëtorët, nëse ka qenë suksesi në familje, do thot në realizimin e gjërave, atëherë edhe kjo është do thot me ndihmën e familjarëve, prindërve, çdo herë ka për krahje. Çdo herë kjo është do thot natyra e njeriu, do thot patjetër realizohet me përkrahje e ndikujt, e njeriu në ato momente të mendjemallësisë e bën që ti ngulfat do thot mundin edhe ndihmën e të tjerëve. E kjo do thot duhet vazhdimisht njeriu ta kujtoj edhe të jetë falendërues. Fillimisht ndaj Zotit plotfuqishëm, po pastaj edhe ndaj atyre njerëzve që i kanë dhënë do thot një shtytje këtij, qoftë gruaja, fëmijët, prindrit, profesorët, kolegët e punës e kështu me radhë, do thot të jetë falendërues ndaj tyre dhe mos t'i harroj atë. Kto do thot kur ti ka parasysh, atëherë njeriu edhe atë nuk ka mundësi me qenë mendje madh. Por në atë moment kur e harron njeriu këto gjëra, edhe shejtani e cyt që kjo është realizimi joti, është suksesi joti dhe ti këtë e ke realizu, do thot fal, do thot mundi tënë, e kështu me radhë, të gjitha këtojnë preokupime dhe cytje të shejtanin me antës e cilët dëshiron, do thot, që ta devijoj, do thot, botu kuptimin e këti njeriu dhe në vend që tjetë, do thot, modest, do thot, kalën në mendjemasi dhe e trajton vetën se është bërë dikushi fal vetës e ti e që nuk do duhej, do thot, që të ketë këtë qasje me vetën e ti njeriu, në rënd të parë besimtari. Zotit me që u qartësua se si duhet reagoj njeriu në rastet e suksesit, e vje dhe anë tjetër që shtrojt pyte se si duhet reagoj njeriu edhe në rastet e dështimit? Për ta përmbyllu këtë, unë do ta përmen një hadith të pejgamberit sallallahu aleyhu e sellem, ku thot, ajibun emru l-mu'mini, emruhu kulluhu khair, është e quditshme puna e besimtarit, musliman do thot besimtarit, çështja e tij e tëra është hajër, e tëra është mirë. Nëse goditet me një fatkeqësi, me një musibet, do thot, duron edhe është hajër për të, dhe nëse goditet me një të mirë, falenderon dhe është hajër për të. Që do thot, dhe kjo është vetëm për besimtarin. Allahu xhelalu ala pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith po tregon se cila do të mëshin motoja e besimtarit edhe karshi problemeve dhe vështërsive, po në anën tjetër edhe karshi do thot sukseseve dhe edhe të mirave me të cilët ballafaqohet. Në rendin e parë është durimtar,
bën sabër, i beson caktimit të Allahut të Madhërisëm dhe ai është i bindur se ajo që i ka ndodhur, ajo fatkeqësi, ajo e keqe me cilën është goditur, është do thotë me caktimin e Allahut të Madhërisëm edhe është i bindur se çdo gjë që me cilën ballafaqohet njeriu është prej gjërave që njeriu ka mundësi me përmbajtë, se Allah nuk e ngarkon njeriu më shumë se ç'ka mundësi ta përballoj. Ku thot Allahu xhela wala la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, se Allahu i Madhërisht nuk e ngarkon do thot një njeri apo një shpirt vetëm se aq sa ka mundësi apo sa mund ta përballoj ai. Prandaj njeriu besimtar e kupton këtë, se ajo fatkeqësi pavarësisht sa e madhe me qenë, sa e mërzitshme me qenë, sa e rënd me qenë për të, është diçka e përballueshme. Dhe ai bën sabër edhe ta përballoj atë dhe ta tej kaloj. Dhe në këto momente të përballimit dhe të pajtimit të tij me caktimin e Allahut, ai fiton shpërblim. Për arsye se ka duru dhe ky durim do thotë te Allahu xhelalu ala shkruhet shpërblim. Po edhe në anën tjetër kur ballafaqohet me një të mirë, me një sukses si e përmendim, çfarë bën? Falenderon. Fillimisht falenderon Zotin e Madhërisëm, pastaj edhe falenderon edhe njerëzit, do thotë të cilët i kanë ndihmuar do thotë në realizimin e atij suksesi. Edhe në këtë ka hajër, për arsye se ky falënderim është ngritje e shpërblimeve për këtë njeri. Pra këto janë do thotë dy motët e muslimanit, edhe karshi të mirave edhe karshi të këqijave.